Bismillahirrahmanirrahim. Nemin Allahut, mëshiruesit dhe mëshirbësit. Të nderuar besimtar musliman të rrethit pop. Nëse 20 korrik 2021 është festa e bukur e Kurban Bayramit. Kjo festë, e cila vjen dhurat nga Allahu për të gjithë duke sjell me vete mirësi, gëzim dhe lumturi. Sot njerëzimi përballet me sfida të ndryshme, por kjo nuk do të thotë të humbasim vlerat njerëzore, familjare dhe respektin ndaj njëri tjetrit, duke lënë merit, zëngat dhe qëllimet e këqija. Prandaj festa e Kurban Bayramit na fton të jemi falendërues ndaj Allahut për jetën, shëndetin, familjen, adhën dhe çdo të mirë tjetër. Ndaj lutë Allahun t'u jap çdo të mirë dhe festofshit të gëzuar festën e Kurban Bayramit. Dhe një herë për shumë vjet gëzuar festën e Kurban Bayramit.